personalisht nuk e kisha menduar kur, kur se do ndodhte një situatë e tillë, kur mora vendimin për qenë deputet i këtij parlamenti. Dhe doja të thosha që veç punëve të mira që ka bërë qeveria në zonën që unë mbuloj si deputet, ka akoma punë për të bërë. Zoti Noga, në bazë të nenit 65-të rregullore që jeni përjashtuar nga seanca plenare, për shkelje të rëndë të rregullore. Problemi që më ka shqetësuar më shumë është problemi i rrugëve rurale, asfaltimi tyre, rrugëve për turizëm lidhur me rrugët dhe akset kryesore të vendit me rrugët e asfaltuara. Dhe për këtë doja të jepja mendimin tim që qeverisë do t'i duhet të planifikoj në buxhetin e shtetit një shifër prej 30 miliard dhe në 35 miliard lekë të reja për të mbyllur 12.000 kilometra asfaltim të rrugëve rurale që lidhin